thuhet se është 188 vjeç dhe u gjet në një shpellë. Ja e vërteta për të moshuarin indian. Videoja e një të moshuar indian që thuhet se është 188 vjeç dhe u nxor nga një shpellë u bë virale në rrjetet sociale. Në video duken dy të rinj që ndihmojnë të moshuarin që është kockë lëkurë dhe mban një copë vetëm në pjesën e belit, teksa kalojnë mbi disa gurë shkallë. Një përdorues i rjetit postoi videon që grumulloi 30 milion shikime. Ky indian sapo u gjet në një guv, thuhet se është 188 vjeç, çmenduri. Plaku me mjekër qëndron shumë i përkullur dhe mban një shkop e të jep iden se është shumë i vjetër, por 188 vjeç, sigurisht shumë persona e vunë në dyshim këtë deklaratë dhe më pas vetë platforma postoi një sqarim ku shkruhej keq informim. I moshuari është një hindu në Indi. Raportohet se ai është rreth 110 vjeç.